Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj së bashku me Megi Finon, vajzën e ish deputetit të ndier Bashkim Fino, inspektuan ecurin e punimeve në shkollën që do të mbajë emrin e tij. Veliaj tha se shtatorin e ardhshëm shkolla do të jetë gati për të pritur nxënësit e zonave përreth. Ndaj të sot jam shumë krenar, edhe me zipres që shkolla e Bashkim Fino të jetë realisht një mundësi, një oportunitet për fëmijë që ndoshta janë ndier të periferisë, sot s'kam asnjë arsye. Ata fëmijë që harxhonin nga 1 orë vajtje ardhje 300-400 orë në vit vetëm transporti dhe vetëm futja mik në njësi për të transferuar në një shkollë tjetër. S'ka pse të ndodhi. Do jetë shkolla më e mirë, do ketë një emër të jashtëzakonshëm, emrin e bashkimit tonë dhe fal portali do ketë mësuesët më të mirë. Po bëhet një shkollë e tillë, siç po e shohim me të tilla standarde, në këtë zonë, në njësi nr. 2 që si thash jam dhënë pjesë tashmë. Njësisë 2 në kryeqytet do i shtohet një kopësht dhe një shkollë e re 9-vjeçare e cila do të jetë me një kapacitet për afro 1000 fëmijë. Shkolla që do të mbajë emrin e Bashkim Finos, po ngrihet në afërsi të qytetit Studenti, në zonën e njohur si Ish Kaldaja e Vjetër.